që nxjerti nga goja. Duhet të vinte një çelës. Ti si e shef historinë e Fiorit? Po vetë historisë së prindërve, si flirtojnë sot çuna? Atë na bësh. Po, çfarë lidhje ka me këtë? Ti ke ardhur me mase nga Purputhen. Po ta shpjegova pra pse. Unë ta shpjegova se Barcelona. Po vazhdo ti apo? Ana Fiorit. Rola, si për si Purputhen. Si bëhet sot flirti? Ja, ja, ne mund një rast konkret, po ta di unë një gjë konkrete. Unë mendoj se sot nuk flirtojnë, por ngacmojnë, se nuk është flirtim të ngacmosh çdo lloj femre që kalon derisa të hapet semafori. Jo, jo, të ta hedhë. Do të thonë që jeni. Ai do të thonë se ai është natyrë refuzuar një durat. Ma nuk, ka qenë duke bërë xhirimet e Blutit para 2 javësh. Po. Edhe del në story, domethënë në Instagram, edhe është një person që merr atë personin që kishte salonin. Më thotë dua ti sjell një durat edhe tu tani. Kishte vetëm 42 sekonda që un publikova lokacionin që isha në një salon në Tiranë dhe kontaktohet saloni dhe thot kam një porosi për Eriolën. Ishte një mashkull. Nësillin lule, ishte një mashkull. Kjo është mënyrë e bujë fletë. Për sa sekonda, Ariola, për sa sekonda? 22 sekonda. Po një foto me anën hire dhe kush është të sot rekordin që si një tuf lule para 30 sekondës fiton. Bëj një selfie tani. O, zonë, është të jëndë. O, manush, po përdoj. O, manush, po përdoj. Jo, mashkull është ai që nuk thot kam një porosi për Eriolën, po thot porosia për Eriolën është këtu. Jo, ai që kuptova nga gjithë kjo bisedë. Ai që kuptova është që vinë më shpejt lule se ambulancë. Edhe kjo është sigurt. Në kohën tonë, Manush, në kohën tonë, Leo... Ka do flirtoje, ka do deshe nga këto para viteve 90, si mash. A nëse më ke vënë maskën në i vënd tjetër, tani jam i detyruar të mbyllë sytë. Se janë gjitha shumë bukura.